Rallet të gjata vazhdojnë të jenë të pranishme pranë librarive të qytetit të Shkodrës. Një situatë e tillë vjen prej kohësh pranë librarive të qytetit të Shkodrës dhe nuk dihet edhe për sa kohë do zgjas, edhe pse kjo martë ka sjell fillimin e vitit të ri shkollor. Qytetarët ankohen për mungesë librash dhe për rallet të gjata pranë librarive. Këtë ditë sot po trush me zi bajm gati fëmijët. Na gufon zemra, shpirti, më ka marr vaji kur i kam çu fëmijët në shkollë pa libra. Po këto ka taksi jam tu marr me të Zisën ka, zisën a që, Allah, Allah, vetëm, bafti qoftë. Me maru, me plas publik. Rall dritash, në rall libash, në rall. Kjo ka lezet shpirti, me kanë rall. Me fjet të natën me marak, mu që natën me zonë rallën, me qufë mi në shkollë. Kjo a kuptimi mirë, ullum. I shala në fusin në rall për bok i shala. Unë jëmë qysh në gjofti do, dhe më hanë, këna 4 orë atje, të shumë dhëtë marë i do. Pjesën tjetë, presim dhe shpresojmë. Se ka kurri libër, këtu thot, i pjesë libra shtu, i pjesë mikë i librari tjetër. Prej ditës rallët janë refreni vetëm pranë pikave të autorizuara për shitjen e librave, pasi edhe banorët nga Valdesi e Refina duhet të udhtojnë drejt Shkodrës për blerjen e librave, e duke mos arritur të kryejnë punë. Sorollatën sa në një pikë distributore në tjetrën në qytetin e Shkodrës, pasi paketa e plotë librave që u duan nuk gjenden në një vend të vetëm. Ky shqetësim ka ndërritur deri në Ministrinë e Arsimit, e cila ka nisur verifikimin e procedurave mes shtëpive botuese dhe librarive, që kanë tërhequr kontingjentin e teksteve shkollore.